Në prag të një vjetori të pushtimit rus në Ukrainë, Papa Francesku bën thirrje për një armë pushim dhe negociata paqeje. Ai tha se asnjë fitore nuk mund të ndërtohet mbi rënoja. Papa Francesku, i cili ka bërë thirrje për të dhënë fund dhunës në Ukrainë, pothuajse në çdo dalje publike që nga pushtimi i vendit nga Rusia më 24 shkur 2022, foli në audiencën e tij të përgjithshme javore në Vatikan. Ka kaluar një vit që nga fillimi kësaj lufte absurde dhe mizore, një përvjetori trishtuar, tha ai, numri të vdekurve, të plagosurve, refugjatëve dhe njerëzve të zhvendosur, shkatrimi dhe dëmet ekonomike dhe sociale flasin vetë, tha Papa. Ambasadori Ukrainës në Vatikan, Andriy Jurash, mori pjesë në audiencë së bashku me një delegacion zyrtarësh nga Ukraina. Zoti falë ka shumë krime dhe ka shumë dhunë, a i është perëndia i paqes, le të shëndrojmë pranë popullit martir Ukrainës që vazhdon të vuajë, tha Papa.